Vllazën e motra të nderuar, besimtar të dashur, kjo flevdu Jezu Krishti. Por e drejtohem edhe në këtë njërë sot, në ditën e dytë të tridiqit të festës së Shënjë Jozefit, ku para elterit të cilit në kishën tonë sot kam ra në gjunjë, kam lutë lutë dhe litani të kushtuar a Shënjë Jozefit, duke ju pas në mend të gjithë juve, dhe duke lutë Zotin për gjithë ju, që të ruaj nga e keqja dhe rreziku dhe t'ju liroj nga kjo frikë e cila na ka kaplue, duke e lutë Shën Jozefin që të dërmjetësoj të kjoj jatë për t'kalue kjo situatë sa më shpejt që është e mundshme për t'ju këthyje jetës normale, gëzimit të njani tjetrit. Sot ju kam pas në mend të gjithë, posa që ata të cilit jetoj në Feralberg, që në këto momenti janë të blokuar, që të ndinë dhe ata me anë të lutjes, afërsin ton, dashnin ton dhe respektin që ne kemi për ta. Lusim Zotin dhe Shën Jozefin që kjo keqe mos t'i prek dhe të kaloj sa më shpejt që është e mundur. Mendja jo në këto momenti shkon edhe të gjithë të smurët, të familjarët të tyne, të personeli shëndetësorë, të kata të cilit majnë regullin publik, që Zotit t'i shpërblej, t'i bekoj me bekimin e vetë dhe t'i shpërblej për mundin e tyre, për të mirën tonë të përgjithshme. Në këtë tri ditë të Shën Jozefit, e nesër është nata e Shën Jozefit, dua që zbashku me ju të lus, dhe ju lus të gjithëve të cilit mundën i pasaj në shtëpi, t'i ndëgjoni, dhe të nabashkonin lutje me këto litani dhe lutjet e cilat po dalë para jush. E lusim Zotin zbashku dhe kujtojmë që edhe Shën Jozefi që është pajtori kishës, mbrojtësi kishës, pajtori familjeve, kishte situatë të vështirë të jetës kur ishte në mendyshje ta marrë apo jo marinë shtatë zën tek vetja e cila ishte zën për vërtyt të shpirtit shenjt. Ta lusim Shën Jozefin që edhe ne të mundohemi në këto momente të cilat po i kalojmë, ta pyesim Zotin se a donë do shta Zotin dhe neve të na fletë diçka, me anë të kësaj gjendje, sikur se që i ka folë Shën Jozefit me anë të andrës. Do shta dhe Zotin donë të momente të na thotë diçka, do shta kërkon për ne që të jemi më të mirë, që unë të jam një prift më mirë se sa që kam qenë, që ti t'jesh një prind më mirë se sa që ke qenë, një nanë më e mirë, më e ndershme, më e përgjegjshme, një nxënës më i mirë, një punëtor më i mirë, e kështu me radhë, një besimtar më i mirë, një njeri më i mirë, që ta shfrytëzojmë këtë kohë, mos ta lejojmë të shkoj kot, që të na ndihmoj Zoti, që jeta jonë sot e tutje të mbushet me vepra të mira, të pasurohet me vepra të tilla, me cilën pastaj ka më i pëlqyer kjo jetë, sikurse që i ka pëlqyer jeta e Shën Jozefit. Juftoj të gjithë të na bashkoni në këto lutje të cilat unë sot i kam paraqit për juve dhe me anë të së cilat ju kam thurë Zotit lutje për ju duke paraqitur pajtori Shën Jozefit ndërmjetësisë së tij dhe ju lutë të gjithëve që kush keni mundësinë në shtëpi të na bashkangjitemi dhe me anë të lutjes të bashkohemi të gjithë së bashku për të nderue shenjtin Shën Jozef dhe për ta marrë bekimin e Zotit, për të qenë gjithmonë e për të mbetë në lidhje me Zotin, që jeta jonë të jetë e frytshme për këtë jetë dhe për jetën e pasosur. Shën Jozefi është pajtori kishës. Ta lusmi gjithë ndërmjetësinë e tij që para hyjit ai të ndërmjetësoj për ne e bekimi i Zotit ta mbështjellë jetën e secilit prej nesh dhe të na ruaj nga rreziku dhe nga e keqja. Kjo flevdu Jezu Krishti. O Zot ki mëshirë, o Kresht ki mëshirë, o Zot ki mëshirë, o Kresht ndjenani, o Kresht dëgjonani, ati preqenit Zot, ki mëshirë për ne.
Birish për disër botës zëtë, kim shirë për me. Shpirë të shajtë zëtë, kim shirë për me. Shajtë atrinin e vetëmi zëtë, kim shirë për me. Shajtë amarin, lëto për me. Shajtë shëzët, lëto për me. Periodë festit i Davidit, lëto për me. Drita e patriarkë, lëto për ne. Fati i namës o të nëzët, lëto për ne. Roli si i pastër i virgjës, lëto për ne. Shujtimtari të birit o zot, lëto për ne. Brojtori i cekshëm i krishtit, lëto për ne. Kryet e konakot fatbar, lëto për ne. Shjozef fort i drejt, lëto për ne. Shjozef fort i pastë, lëto për ne. Shjozef fort i kujtushë, lëto për ne. Shjozef fort i qëndrushë, lëto për ne. Shjozef fort i dëgjushë, lëto për ne. Shjozef fort i besnik, lëto për ne. Pashqyra e dhurimit, lëto për ne. Dashamir i vopsis, lëto për ne. Pashqyra e punëtoris, lëto për ne. Ndera e jetë shtëpijake, lëto për ne. Roj si i vizhëm, lëto për ne. Shtylla e konaqe, lëto për ne. Ushtrimi të mirë, lëto për ne. Uzdaja të smurë, lëto për ne. Pajtori e fill të vdekjes, lëto për ne. Ndera i djemve, lëto për ne. Mendor si i shajtës kish, lëto për ne. O qenë që i Zotit që shpirë në katët e botës, dina me o Zotë. O qenë që i Zotit që shpirë në katët e botës, dëgjona me o Zotë. O qenë që i Zotit që shpirë në katët e botës, kim shirë për me o Zotë. Të lutëm. Jezu Krisht, shajtë jam i shajtë shëzëfë, juve për e fami zemë në shpirtin të. Jezu Krisht, shajtë jam i shajtë shëzëfë, juve për e zëtë në fjetë të vdekin se. Jezu Krisht, shajtë jam i shajtë shëzëfë, paqë në ju kjo vdeka jeme, ashtë të kërë. O shajti, mi të gjithë forti të i, me qenë dërur e dashë për përëtni të vërkyteve më të zxedhëna, e për atërëtni të pushtetshme të posaqme që kam dhe mjëtësia e partëria jote. Unë para madhënisë të Jezu Krishti, që në tokë të zxëtë për me qenë në kam të babës, e para zërë e së të kume të cëtë si pa të kemë shënjume fort, por si fatë fort i dhijë, sot për të zhjeli për ndërmjecin e mëndorësin të më madhenon. E ngultas për tja pjarë që kush s'ka me të shumë, por më tjenë sa këtë dije të mundër kam me të ndërrua e me të vëdurë. Me gjithë zemë për prapë për të lutëm që të me përqesh në në hije e në pajtori i tante, por si shërtor të gjithë moqë. Ma në gjithë dëmërve të tëma për më të mi, më delë zëtë për herë për e zëmërishtë të zojës, e mos më rëshërë në fjetë të vdekje se me ashtë të kërë. Jezu Krishtë, Zotë i vërtetë, banë që ku e sa të kemë këve, o zëjëri në majë të në zëtë, unë rërmishtë të tim të zëtë, o shëzef o rëjës bestikë, gjithë ma dëmërë në gjdo rëzitë, Jezu Krishtë, Shëzef Mari, dorë në pacin të shkëti, e mas të bje pështira së të kësa jetë, me ju pëzoshë në senane, ashtë të kjo. Dhe vjatë të piri të shkëtje të shenë, si ka qenë në fillim, ashtë të ashtë për gjithë në në jetë i sanë. Shenë të shëzef, lëto për me. Zotë i qofë me ju, dhe në shkëtje të tërë, në bekoftë, në rujtë, në brojtë, në gjithë pështetë shëmë, Ati në bjeri në shpirti shajtë.